paksimin e lektorisit o mështë të imtave, do gjenë në gjitha rrugët. Edhe kjo rrugë, për nuk do futet në malë fare. Do futet një vënd që të eci vetë, të plotësoj kërkesat e popullit. Pra, pse do shkoj në malë, thotë? Pse do rritet në malë, ku mund të rritet në vëndet caktuara? Vëndet caktuara. Por, një gjë është ashtë se mishi këtyre, do të se këtu të mishi duhet... Të shia, të mishi, të vlerat, po. Mishi, shia është regulohet. Një po këtu mungojnë të këto loj, mungojnë disa aminoacidet të pasë rëndësushë. Aminoacidet? Që janë pika kyqe. Dhe i kemi rakt aminoacidet. Të këto dele. Të këto dele. Jo mira, janë të domëzdoshme se dhe ju kemi mësuar tani. Se ato përbëjnë proteinat. Proteinat bëjnë muskujt, bëjnë organizmin që ashtu. Po pëse nuk i regulon në laborator? Duk eshin se shkëta shkencëtarë po i ndryshojnë, pëse nuk i regulon aminoacidet? Tani po për regulon. Ka marë përsi për të i regulon, të i bëjnë tamam ashtu si shduhet. Edhe me shie me gjitha, por... Shia pretendohet të jetë po aqë mirë sa një dele fshati, një dele shqiptare nga ta autoktonet që kemi? Unë e thash juve një e këtu, që ne në laboratorin tonë në universitet, kemi produar uiskin, konjakun, fërnetën, edhe nuk i dalonin dot nga originalet. Sepse janë aditivet që jetë dhe i regulon. Këshushe? Po, e këshushe, dhe gjitha të këto bëjnë, regulohen. Ne thamë ishin laborator, do të aprodojmë në mirë të tilë, që të ketë shien e pulës që ne hamë. Pra dhe shia kësaj thua do tjetë shia mirë. Do regulohet. Kur ke qenë jashtë, ti u thonë shpesh herë, profesor, jashtë, ke pasur mundësi të aprovosh këtë loj mishi? Po pse këtu nuk provohet? Nuk provohet? Albani thë deri më tani... Nuk dihet që ka hyrë, kylloj, Albani që kemi në lidhje Skype, nuk ka hyrë endë, thotë, si... Nuk ka hyrë se nuk mund të dhëmë të zikë. Albani e di që vinë 30.000 tonë nga Andrea. Kjo në edhe mund të kemi në grënë, thotë. Pra, thotë, profesori thotë që vinë si mishë, vërtet nuk ka ardhur si kafsh, po ka ardhur si mishë. Si mish mund të jetë futur, por si kafsh nuk ka specjet e tjela. Si mish po. Pra ne mund të kemi ngrën. Ngrëmë dhe po amë dhe më. Si mund të dalojmë nga delja... Këtu është afsia e shkencëtarëve tanë, që të mos adalosh. Dhe mos adalosh dhe të jep një gjithë, se me atër që patëm rrëndë e parë, tu ha një produkt që është shumë i pasëm, kushtë e sterile. Për e këtu është afsia juaj, po ne, që po hamë? Ti nuk e dalonë. Nuk dalot, vetëm laborator po. Ska asë një lojnë ndryshimi, profesor, ose diçka përshumë që më të jathuash njerëzve që paka shumë të dalojnë cili është mish. Bio cili është nga kyri ardhur. Detyra është që kyri lojnë mishi, kur është në supermarket, edhe është në atë domën e ftohi.